Së pari më duhet të ju korrigjoj, zoti Dudushi, nuk është partia e Berishës apo e Bashës, është partia demokratike zyrtarisht me kryetar në gjykat, juridikisht zotin Lulzim Basha, me kryetar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të certifikuar Lulzim Basha ka dhënë dorëheqje, të certifikuar në parlamentin e Shqipërisë. Mi pra, Alibeja ajo është kryetari i grupit parlamentar. Kryetari i grupit parlamentar. Basha është në shtëpi, nuk është më kryetari i partisë. Në shtëpi. Tani, problemi është në gjykat. Gjykata ende nuk është shprehur. Sot kemi disa zhvillime shumë të rëndësishme. Zoti Meta është regjistruar në gjykat, si e ka regjistruar partinë e Lirisë me kryetar zotin Meta. Zoti Berisha ka ndryshuar qëndrim bashkë me Oert Bilik Bashin për dosjet. Në fillim thanë janë antikushtetuese. Do të diskutojmë. Po më vonë tani doli se nuk që kanë antikushtetuese, por na kanë quar një ligj shterrues. Që do ta bëjmë. Do të diskutojmë më parë. Do të më vonë. Tani problemi është këtë thjesht. Zonja Hisam jetë mirë, do të thonë që ka ardhur tu të mbroj me fanatizëm foltorën, ishte mbështetje fuqishme zotit Basha. Para disa kohësh, bile ishte fanse të mërshme Bashës. Edhe ti ke qenë mbështetës i fuqishëm i Berishës, pavarësisht se tani e kundërshtari fort i tij. Njerëz që ndryshojnë qendrim,